26 nëntorit që shkaktoi 51 viktima, mirat plagosur dhe dëmet të mëdha materiale. Durrësi ishte qarku më i prekur. Për situatën e banorëve atje 30 ditë pas lëkundjeve, kemi në lidhje gazetarin Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes. Do ta kem në lidhje të drejt për drejt nga qyteti i Durrësit, një nga qarqet më të prekura nga tërmeti, gazetarin ton Leonida Musaj, ndërkohë këto janë pamjet e 30 ditëve më parë në qarkun e Durrësit, kur vendin e preku fatkeqësia e tërmetit. Leonida Musaj do të na raportoj tani një muaj pas tërmetit për një bilanc të dëmeve. Leonida, të përshëndes. Nuk e di nëse më dëgjon Leonida Musaj, gazetari ynë në Durrës. Leonida? Leonida? Po, Besa, të dëgjoj. Po, atëherë një bilanc, një muaj pas tërmetit të 26 nëntorit. Në fakt, sot mbushet fiks një muaj nga dita e 26 nëntorit, kur qyteti Durrësit u trondit nga një tërmeti fuqishëm që la pas 23 viktima, rreth 700 të plagosur dhe rreth 10.000 persona të pastre. Situata vazhdon të jetë e vështirë për një pjesë të qytetarëve të cilët kanë mbetur të pastre në këto momente, pasi bëhet fjalë për rreth 10.000 persona të cilët tashmë ende nuk kanë arritur të futen në përbanesat e tyre. Ndërkohë, sa i përket rindërtimit të qytetit ose rindërtimit të objekteve të cilët u dëmtuan si pasojë e tërmetit të fuqishëm, për një pjesë të mirë të tyre janë që bëhet fjalë për pallatet e viteve para 90, atyre ka nisur rikonstruksioni, ndërkohë që për pjesën tjetër të objekteve të cilat janë ndërtuar pas viteve 90 që kanë të bëjnë me pronar që janë ndërtuar nga pronar specifik, te këto objekte ende nuk ka filluar puna për ndërtimin e tyre. Qytetarët të cilët kanë mbetur të pastre tashmë janë rreth 10.000 të tillë, ndërkohë që enden akoma në për dyert e bashkisë së Durrësit dhe në për njësitë administrative për të gjetur një zgjidhje për të ustrehuar të paktën në këto ditë fund vitit, në këto ditë ftohta le të themi të këtij fund viti të vështirë që kapi qytetin e Durrësit për gjatë të vitit 2019. Paka shumë është një situatë e tillë, Besa, që le të themi ka mbetur e tillë që pas datës 26 nëntor kur ra tërmeti fuqishëm, një pjesë e mirë e qytetarëve ende nuk kanë marrë zgjidhje pavarësisht se ende në përdyert e bashkisë dhe për njësitë administrative. Në qartë, kryesisht çështjet që lidhen me strehimin e tyre vazhdojnë të mbeten problematike edhe pas një muaji. Sigurisht, është pikërisht ky sektor, le të themi sektori i strehimit, i cili nuk i ka dhënë ende një zgjidhje përfundimtare qytetarëve durrësak, të cilët një pjesë e mirë e tyre gjenden në hotelet e qytetit bregdetar të Durrësit, ndërsa një pjesë tjetër janë të strehuar tek të afërmit e tyre apo familjarët e tyre në përfshatrat e qytetit bregdetar. E qartë, falenderoj Leonida Musaj, kjo ishte panorama që na përshkroi gazetari ynë në qytetin e Durrësit një muaj pas tragjedisë. Ndërkohë, në Thuman të Krujës, gjurmët e tragjedisë që shkaktoi tërmeti 26 nëntorit janë ende prezente një muaj pas fatkeqësisë natyrore në Thuman, ka vetëm dhimbje dhe heshtje. Gazetarja Rovena Neziri ndodhet në zonën e pallateve të shembura nga tërmeti ku fatkeqësisht pati 10 viktima. Përshëndetje Rovena, çfarë po ndodh sot në Thuman? A mund të na i përshkruash gjendjen një muaj pas tërmetit? Besa, të përshëndes, unë jam pozicionuar aty ku më herët ka qenë një pallat i cili në fakt nga tërmeti i 26 nëntorit shkaktoi 17 viktima. Kujtojmë se në Thuman janë 24 viktima në total. Pikërisht këtu ka qenë një pallat 5 katësh i cili ishte ndërtuar gjatë kohës së komunizmit përmes punës vullnetare, i cili u shemb dhe shkaktoi 17 viktima. Pak më tutje ka qenë pallati tjetër i cili u shemb nga lëkundja e tokës në 26 nëntor dhe shkaktoi 7 viktima të tjera, 27 në total. Sot, një muaj pas asaj tragjedie, duhet thënë në fakt se në një farmase Thumana ende nuk është ringritur. Unë kam mundur që të bisedoj me banorë të cilët e kanë të vështirë në fakt edhe të artikulojnë pikërisht për atë që ka ndodhur në datë 26 nëntor. Kujtojmë në fakt se në këtë zonë një pjesë e mirë e inerteve janë larguar, megjithatë duke qenë se të paktën me çfarë kam komunikuar me banorët e zonës, ka qenë e nevojshme që ndërhyrja e mjeteve të rënda të vijojë edhe në zona të tjera, ndaj dhe siç mund ta shohim përmes pamjeve, pas meje ka ende inerte të mbetura. Një tjetër
problematik në fakt që pason sot një muaj pas tërmetit janë edhe pallatet me ikse të verdh, të cilat në një lloj mënyre nga specialistët klasifikohen si pallate të cilat nuk janë për të shembur, por që paraqesin rrezikshmëri dhe janë të pabanueshme. Ne në fakt kemi mundur të bisedojmë pavarësisht prej faktit se të tilla pallate nuk duhet të aksesohen nga banorët pa u rikonstruktuar, pasi duhet thënë rikonstruksioni në të tilla ndërtesa ende nuk ka nisur, sërish ata i aksesojnë ambientet pasi ndoshta gjenden më mirë në shtëpinë e tyre. Ndërkaq që deri në këto çaste në zonën e Thumanës janë shembur 7 pallate të cilat më herët janë shpallur të pabanueshme dhe banorët e të cilëve janë zhvendosur përgjithsisht në Shëngjin, në hotele, pra janë masa të marra këto nga qeveria, të cilat në fakt edhe kryeministri ka deklaruar se do të vijojnë kështu deri në fund të janarit. Qartë, dhe ne i kemi raportuar. Për shkak të minutazhit Rovena, do të më duhet ta ndërpres këtë lidhje, unë të falenderoj, sigurisht që është e vështirë për të gjithë qytetarët, sidomos ata që kanë qenë të prekur nga kjo tragjedi më afër, kanë humbur familjarët e tyre, është e vështirë për të kaluar dhimbja dhe rindërtimi do të dojë kohë. Megjithatë, ne do të vazhdojmë të flasim ndërkohë në këtë edicion informativ edhe për të tjera zhvillime nga rajoni. Ndërkohë që nuk ka marrëveshje për formimin e qeverisë mes lëvizjes vetëvendosje dhe lidhjes demokratike të Kosovës, sot bëhet konstituimi i legjislaturës së 7 të kuvendit. Në seancën e orës 15 do të marrin pjesë 14 subjekte politike. Në agjendë janë verifikimi kuorumit dhe i mandateve, betimi i deputetëve dhe zgjidhja e kryetarit dhe nënkryetarëve të kuvendit. Pas më shumë se 2 muaj bisedime, një ditë më parë krerët e vetëvendosjes dhe LDK-s shkëmbyen kundër akuza për shkaqet e dështimit të negociatave për koalicion qeverisës. Albin Kurti u shpreh se LDK-ja i ka refuzuar ofertat e fundit për qeverinë dhe nuk bën lëshime për postin e presidentit të ardhshëm. Ndërsa homologu Isa Mustafa shtoi se duhet respektuar verdikti i sovranit në zgjedhjet e 6 tetorit, duke ndarë në mënyrë të balancuar përgjegjësitë, pasi vetëvendosja nuk ka një avantazh të theksuar në vota me partinë e tij. Ditën e sotme LDK-ja ka mbledhur kryesinë për të diskutuar në lidhje me situatën politike para seancës së parlamentit. Për më shumë se 9 muaj, kuvendi zhvillon punimet me opozitën e re parlamentare, por deri më tani deputetët e rinj janë shfaqur shumë pak në seanca, duke lënë përballjen vetëm një pjesë të vogël prej tyre. Debatet më të forta janë ato për reformën zgjedhore, ku tashmë është paraqitur edhe një nismë për ndryshimin e sistemit, po ashtu janë propozuar edhe 2 projektligje që kanë të bëjnë me ditët e festave zyrtare. Me 21 shkurt të 2019-s, deputetët e Partisë Demokratike bashkë me aleatët dorëzuan mandatet në kuvend në shenjë proteste kundër mazhorancës me argumentet se qeveria Rama është lidhur me krimin, por skema opozitës doli jashtë parashikimeve pasi emrat e vendosur në listë nuk u bindën urdhrit të partisë, duke zënë karrige të lëna bosh. Por çfarë të reje sollën deputetët e rinj të opozitës parlamentare? Prej 10 muajsh Pakica ka depozituar në kuvend vetëm 3 projektligje, 2 prej tyre për të shpallur 2 festa zyrtare. Ka qenë Muslim Murrizi, i cili ka kërkuar që 21 janari, dita e Kongresit të Lushnjës, të vendoset ditë pushimi, por pavarësisht diskutimeve në komisione, ende mazhoranca është dyzuar për ta çuar në kuvend. Nga deputeti Lefter Maliqi është kërkuar një interpelancë me ministrin. Një tjetër deputet i opozitës, Vasil Sterjovski, ka depozituar në kuvend draftin për shpalljen e datës së 7 janar, pushim zyrtar si dita e Krishtlindjeve sipas kalendarit julian, për pakicat kombëtare maqedonase, serbe dhe malazezet e besimit ortodoks. Kjo nisëm pritet të diskutohet në legjislacionin e ri të kuvendit. Në ditët e fundit të dhjetorit, sërish Murrizi ka depozituar në kuvend propozimin për ndryshimin e sistemit në proporcional kombëtar me lista të hapura. Edhe ky projekt do të caktohet nga konferenca e kryetarëve se kur do nisë diskutimi në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Në 10 muaj, vetëm pak deputetë opozitës së re parlamentare janë angazhuar në nisma dhe debatet parlamentare, por pa ndikuar në vendimarrjen e mazhorancës aktuale. Këshilli i lartë i prokurorisë ka njoftuar thirrjen e një mbledhje ditën e sotme me qëllim marrjen e vendimeve për lëvizjen e prokurorëve në disa prokurori rrethesh. Gazetarja Keti Banushi do të na raportojë për detajet. Përshëndetje Keti, cila është agjenda e mbledhjes së sotme të KLP-s?
Përshëndetje Besa, atëherë është mbledhja e fundit për këtë vit e Këshillit të Lartë të Prokurorisë në agent të mbledhjes janë komandimet të prokurorëve në shumë prokurori të rretheve të cilët kanë mbetur pa drejtues, por dhe prokurorë të tjerë që caktohen në këtë prokurori. Më interesantja është prokuroria e Durrësit, ku tashmë kanë nisur dhe hetimet për tërmetin, kur është caktuar një prokurore e prokurorisë së Matit, por në rast se kjo prokurore do të caktohet në prokurorinë e Durrësit, atëherë prokuroria e Matit mbetet pa prokuror. Pra, janë disa veprime administrative që po bëhen nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë në këtë fund viti. Gjithashtu në orën të ditës janë dhe disa vlerësime kalimtare për disa prokurorë të cilët do t'i nënshtrohen vettingut. Pra kjo është agjenda e Këshillit të Lartë të Prokurorisë ditën e sotme. Keti, këtë javë, siç të gjithë e dimë, është finalizuar edhe formimi i SPAK, ndërsa kjo prokurori ka nisur edhe punën me kallëzimet dhe me dosjet e para. Ndërkohë çfarë po ndodh me Byron Kombëtare të Hetimit? Po, ka nisur punën Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion dhe Gjykata Antikorrupsion, por gjithsesi çështjet që po zhvillohen në këtë prokurori dhe në këtë gjykat janë të pakta, pasi shumë nga të pandehurit ose avokatët e tyre kërkojnë shtyrje të seancave, ndërkohë që një ndodhi edhe ditën e sotme, siç ishte ajo Arbërçekaj, kur mungonin avokatët dhe u shty seanca gjyqësore. Gjithsesi pritet të merret një vendim në lidhje me çështjet që kanë ngelur në këtë prokurori të posaçme ose në këtë gjykatën antikorrupsion, se për shkak se është një gjykat e re, atëherë të gjitha çështjet duhet shërtohen nga e para. Këtë pritet ta zgjedhë Këshilli i Lartë gjyqësor, i cili pritet të vendosë të marrë një vendim për unanimitetin e këtyre dosjeve. Gjithsesi për Byron Kombëtare të Hetimit pritet që kreu i SPAK-ut të Arben Kraja të nxjerrë aktet ligjore për të bërë përzgjedhjen e kryetarit të Byros Kombëtare të Hetimit, dhe më pas do të zgjidhen oficerët e policisë gjyqësore që do të jenë pjesë e kësaj prokurorie. Faleminderit Keti Banushi për raportimin. 613 efektiv të policisë së shtetit, Gardës së Republikës dhe SHQB-s do të dalin në pension janarin e vitit që vjen për shkak se mbushin moshën 55 vjeç. Qeveria ka miratuar një vendim i cili nëse hyn në fuqi, nëse merr dhe miratimin në parlament, parashikon se pas shkëputjes së marrëdhënies së punës në momentin e plotësimit të vjetërsisë 30 vjet, ata përfitojnë trajtim me gjysmën e pagës duke marrë një pension që varion sipas gradave nga 23 deri në 50.000 lekë në muaj. Qeveria ka miratuar në mbledhjen e fundit një projekt ligji i cili nëse miratohet në parlament do të nxjerrë në pension 613 efektiv të policisë së shtetit, Gardës së Republikës dhe SHQB-s. Drafti rregullon trajtimin financiar për efektivat pas daljes së tyre në pension, duke përcaktuar dy kritere: plotësimin e moshës 55 vjeç dhe 30 vjet vjetërsi në punë. Sipas për llogaritjes në relacionin shpjegues të projekt ligjit, në Policinë e Shtetit kriteret e mësipërme plotësohen nga 585 efektiv në muajin janar të vitit 2020. Ndërkaq nga Garda e Republikës pritet që ligji të prek 21 efektiv, kurse nga SHQB-a 7 punonjës. Për efektivët që plotësojnë këto kritere në të 3 institucionet në varësi të Ministrisë së Brendshme, trajtimi financiar është në masën 50% të pagës mujore neto në momentin e ndërprerjes së marrëdhënieve të punës. Në Policinë e Shtetit, pas miratimit të ligjit në parlament, pritet të preken 5 drejtues të parë, 22 drejtues, 28 kryekomisar, 35 komisar, 97 nënkomisar dhe 398 inspektor. Ndërsa trajtimi i tyre financiar do të variojë nga grada më e lartë me 45.000 lekë në muaj deri tek inspektori me 26.000 lekë në muaj. E njëjta skemë do të funksionojë për Gardën e Republikës, ku grada më e lartë kolonel do të marrë 45.000 lekë në muaj pas daljes në pension, ndërkohë që grada më e ulët kapter do të paguhet me 23.000 lekë në muaj. Për efektivat e SHQB-s parashikohet një trajtim më i mirë, pasi dy zëvendës drejtorët që preken do të paguen me nga 50.000 lekë në muaj, ndërkohë që kryeinspektorët do trajtohen me 38.000 lekë në muaj. Automjeti i shefit antidrogës në Elbasan, aktualisht shefi policisë në paraburgimin e brenda sheshit u doq mbrëmjen e kaluar. Policia thot se nga dhënat e para dyshohet ngjarje aksidentale, por në hetime nuk është përjashtuar as pista e zjarrvënies për shkak të detyrës. Makina i shefit antidrogës së policisë Elbasanit u bërfshi nga flakët mbrëmjen e së mërkurës. Automjeti tip ML me targa AA 131 IZ, e cila i përket efektivit krenar Kasi, u doq pjesërisht siç tregojnë edhe këto pamje.
Policia pas veprimeve të para në vendin e ngjarjes tha se zjarri dyshohet të jetë aksidental, por nga ana tjetër ngjarja po hetohet edhe për një zjarrvënie të qëllimshme për shkak të detyrave që kasi ka mbajtur ndër vite. Për të zbuluar të vërtetën, grupi hetimor ka marrë pamje te kamerave të sigurisë së bizneseve dhe institucioneve në zonë për të zbuluar çfarë ka ndodhur me të vërtetë me makinën e policit. Krenar Kasi aktualisht mban detyrën e shefit të policisë në paraburgimin e Bradasheshit, ndërsa më herët ai ka qenë shefi i policisë në burgun e sigurisë së lartë në Peqin. Në Cakran të Fierit po mbahet sot festa lokale e gjelit të detit, shpendit të cilësuar mbretit tavolinës festive të vitit të ri, por për të mësuar për shqetësimet e fermerëve fierak dhe çmimin e shitjes kemi në lidhje gazetaren Inelda Valja. Inelda, të përshëndes, fjala për ty. Ju përshëndes, atëherë në ditët e fundit të dhjetorit nuk ishte se si të mungonte një fest kushtuar pikërisht atij mbretit të tavolinës gjatë ditëve festive gjelit të detit. Ndodhemi pikërisht në zonën e Cakranit, ku këtë ditë u organizua edhe festa tradicionale e kësaj zone, ku pikërisht në qendër të së cilës ishte edhe gjeli i detit. Kanë qenë të shumë fermerë të cilët kanë prezantuar shpendin në këtë aktivitet të organizuar në formën e një panairie, ndërsa kanë theksuar për sa i përket çmimeve, pra që ato nuk janë të larta, ndërsa krahasuar me një vit më parë janë të njëjta, thonë fermerët, por çmimet ka rënë fuqia vlerë, se janë të pak ata që blejnë gjelin e detit gjatë këtyre ditëve festive. Ata e lidhin edhe me kushtet e vështira ekonomike të familjeve shqiptare. Theksojmë se zona e Cakranit është një nga zonat e cila njihet për kultivimin për mbarshtimin e shpendit të gjelit të detit, është një nga zonat ku pikërisht fshati Buzmath arrin edhe tufën më të lartë të mbarshtimit të shpendit, ku arrin deri në 500 krerë në zonën e Buzmathit të Cakranit. Pra, në këtë ditë është organizuar një aktivitet në këtë zonë, i cili ishte në formën e një panairi, ku përveç mbretit të tavolinës, gjelit të detit, i cili në këto momente po hiqet nga zona ku ishte ekspozuar edhe aktiviteti, po ka qenë edhe produkte të tjera të zonës në fakt, të cilat janë ekspozuar në këtë panair, si është vaji i ullirit apo mjalti, si dhe shumë produkte të tjera, ushqime apo dhe veshje tradicionale të kësaj zone. Theksojmë edhe një herë që gjeli i detit në zonën e Cakranit njihet nga shumë banor, jo vetëm nga Cakrani, por edhe më gjerë, pasi është i vetmi shpend që rritet me anë të ullinjve. Duke qenë se zona e Cakranit është një zonë që ka një sipërfaqe shumë të madhe me ullinj dhe pikërisht edhe shpendi që rritet në këtë zonë, gjeli i detit njihet nga shumë konsumatorë dhe tërhiqet pikërisht për këtë fakt. Nelda, në krahasim me një vit më parë ka pasur rritje të çmimeve? Fermerët kanë theksuar se krahasuar me një vit më parë çmimet nuk kanë lëvizur, kanë qenë çmime normale. Fermerët thonë që ka qenë 7.000 lek kilogrami. Po flasin për gjelin, po kilogrami për gjelin e detit, ndërsa 8.000 lek për pulën, por ka një rënje të fuqisë blerëse, thonë fermerët. Krahasuar pra me një vit më parë, ka rënë ndjeshëm numri i blerësve të këtij shpendi. Faleminderit Inelda Valja për të gjitha këto informacione që ndave me ne. Do të vazhdojmë të flasim për të tjera zhvillime. Rreshjet e javës së kaluar kanë rritur në kuotën e 274 metrave nivelin e liçenit të Fierzës, por kanë rikthyer fenomenin e ndotjes. Plastik, qelç dhe materiale të tjera janë grumbulluar në basen. Kjo është pamja e Fierzës këtë javë të fundit të vitit 2019. Liçeni është shndruar sërish në basenin grumbullues të mbetjeve urbane të virilindjes së vendit, Kosovës e Maqedonisë. Rreshjet e shiut kanë rikthyer problematikën pas zgjidhje të ndotjes. Plastik, qelç e materiale të tjera janë grumbulluar në liçen. Këto pamje nga ajër i tregojnë sipërfaqen e konsiderueshme që ka mbuluar mbeturinat dhe nivelin alarmant të ndotjes, ndërsa autoritetet shtetërore dhe lokale janë të dorëzuar përballë këtij fenomeni, ata nuk kanë kapacitete dhe mjete për të ndërhyrë. Ndotja e liçenit të Fierzës është një problematikë e vjetër që mbetet pa zgjidhje. Disa vite më parë për shkak të këtij fenomeni, aty u shpall gjendja e emergjencës lokale.